anë. Për pjesën e kërcënimit, majti përgjësia, të më qenë se falin përgjigjesh ti. Për kërcënimin që e ka bo kjo, kur dalje shë ashtë majti përgjësi. Ka të më thonë kjo Arian se nuk e kuptova. Juvi ka kërcënu, ka thonë që në momentin që ti do dalje shë ashtë, aja ftyra jote do të bëhet më pisë. Ta shi, ky për diri sa përgjigje, në mërë të kësajt le të mbaj edhe atë pjesën tjetër, ose juvi në qëtë se ka dikë tjetër. Se unë, në atë moment që unë kam thonë sa kam pasi kjo, në atë kontekst ka qenë. Shumë njerëz, unë jam rritë me kërcënimi, jam rritë me shumë probleme, unë se më bojnë shenjë, asë shenjë s'ma lënë këtë pjesë. Cili do, faljen ta kërkoj, sepse e meriton. Më falë, s'me falë, është puna jote. Kërcënimin, do ta marrë, sepse nuk ta pranoj me thonë ka qenë falja, po jo. Jo, do ta marrë kërcënimin. Si? Nëse më mbushet me një mund, do t'a falë, do t'a marë si pra, pjese. Pra, ti pra që ofendimet që i ke bo te, juve me t'i falë, por ti kërcnimin që e ka bo, kjo nuk ja falë. Do t'a marë, se s'ke, po se majtë ti, do majë unë. Do t'a mbaj. Pa tjetër. Pa tjetër. Unë e, ka që kisha pjesën e juvit. Do t'a mbaj, mos me ndosë se do t'kisha kërku falë për kërcnimin. Jo, unë ty për ofendimin, po. E ke meritu. Po pra, unë ty... Nëse ftyrë e pisë, tash ftyra jote do të bëhet pisë. Më rregull pra, ku të shohim, okay. Ku të dalim, shohim që të bëhet pisë. Qëfar do me thonje ka kjo ftyra e pisë? Do me thonë, kjo ose dikush që ka kratë e fort kjo, do ma boj mu ftyrën pisë, ose... Si jo, që thot do ta Erion, të lutem se kjo fjallë ka njës prej të teje. Apo? Po, prej meje ka njës. Ajo ma shto, okej. Okay. Do me thonë, ti e ke njës, të regom të lutëm me qëfar kuptime e ke thonë këtë fjallë, se une nuk po e kuptoj. Sepse po bën lojt e piset, edhe kam thonë femër që bën lojt e piset. Si merë kjo, e ka morë për ofendim mund të më ripet. Jo, se ke thënë ashtu farë, më farë ato më mund, as ka mund si. Jo, nuk e kam farë, me ty se kam farë. Se o, ka mund si ta marë. Se ti se meriton, ti i këthen mu habetet si do ti. Jo, ti e ky. Ti i bën gjithë të jo, ti e ky. Të lutëm dorën si shumë si ju, s'ma bojnë mua të kërcenimin. Nuk i hanë ajo një kërcenimet, e seriozisht të keni. Se juvi jo mendon se i hanë ajo? Ç'a han? Kush të kërcenoi ti? Kush të kërcenoi? Vislliçet që bën ti. Kush të kërcenoi? Se ul një fen. Unë të ofendoj pres maksimumi një ofendim, edhe kërkoj falje, kërkoj falje. Po jo kërcenim. Po jam rrit akoma më në rrugë se ti. Shumë bukur. Kështu që shumë bukur. Ti ke shumë më shumë. Shumë më shumë. Jashtë un kam ndoshta asnjë ose hiç. Okej. Kërcenimi nuk e presh kur unë ofendoj, ose e presh kur do ta mbash. Po pret ti kërcënimin kur ofendon ti, pse çfarë pret ti marr me të lëpi këmbët? Jo, çfarë pret ti? Kërcënimin do ta mbash. Po do ta mbaj mor bravo. Se heq, do ta mbaj. Ju lutem lani këto kërcënime se jeni ardhur të mu kërcënu, jeni ardhur me lutje me. Unë s'ta kërcënoj absolut. Do ta mbaj, edhe do shkoj edhe puna në organe kompetente për çdo gjë. A kujto? Organe kompetente sa bëj puna gjithkund me mua dhe me ty sapo të dal nga këtu. Organe kompetente. Organet kompetente do merren me çështjen time dhe tatën për gjithë ofendimet që ti ke bërë. Kaq po ta them publikisht. Kjo ngjarje nuk mbyllet këtu. Organet kompetente do të merren me ngjarjen time edhe tatën, sapo juvi të dalin nga këtu. Edhe edhe çka do të thonë kjo juve? Ju shumë. Juve. Juve të lutem. Në këtë moment nuk i bi pikë dushmanit. Nuk jemi pra nuk kemi të kuptu këtë. Po më vërteton 100%. Po në mirë. Po më vërteton 100% atë që kam mendu. Mu cubi mos ma bë këtu. Pres kush është ai ose ajo ose ata. Atë ose ato që mund të jenë edhe shumë, të ma bëjnë ftyrën pis mund. Okej. Këtë pres tani. Okej. Këtë pres. A ju duket në rregull kjo sjellje kështu? Tregomni sinqerisht a ju duket në rregull? Ardisa bën? Kuptohet.